do të jetë një gjykatë më lart siç është apeli apo gjykata e lartë dhe më pas gjykata kushtetuese që mund të vendosë nëse ky vendim është ose jo në përputhje me ligjin. Por pse konsideroj unë të tillë? Pra, si njëri që mbuloj çështjet e drejtësisë, sepse zonja Balluku nuk është zgjedhur nga qytetarët për të qenë si zëvendës kryeministre dhe si ministre infrastrukturës dhe energjisë. Ajo është zgjedhur për të qenë deputete në Kuvendin e Shqipërisë, mandat i cili nuk është prekur nga vendimi i gjykatës dhe është emëruar, pra është propozuar nga kryeministri për të qenë pjesë e kabinetit, për të qenë numri 2 i qeverisë dhe në këtë kontekst ligji thotë që të gjithë të emëruarit janë të pezullueshëm. Pra, çdo funksion që emërohet është i pezullueshëm, kështu që në këtë aspekt unë shikoj kështu çështjen. Okej. Pika 3 në 103 thotë që antari i Këshillit të Ministrave gëzon atributet e deputetit. Por në disa aspekte, cilat janë këto aspekte? Sa i përket arrestit në burg, sa i përket arrestit në Shkëpijak, etj. Pra janë disa kritere që duhen parë në harmoni me njëra tjetrën. Fakti që kryeministri del çdo ditë, kam përshtypjen që po përpiqet të krijojë një korac mbrojtëse për veten e vet, sepse nëse është i pezullueshëm posti i zëvendës kryeministres, automatikisht është i pezullueshëm dhe posti i kryeministrit. Ndoshta i trembet një veprim i të mundshëm të SPAK në raport me pra nuk është një mbrojtje për Ballukun, po një mbrojtje që bën në vetë të parë. Kështu e lexoj unë të gjithë historinë dhe ka të drejtën legjitime të drejtojë gjykatës. Gjykata duhet të qëndrojë më pas e pandikuar dhe e pavarur. Dhe gjykata kushtetuese duhet të tregojë dhe të dëshmojë që është jo vetëm e pavarur, por në lartësinë që jep detyra dhe ligji dhe kushtetuta. Klodi, një pyetje. Gjatë kësaj kohe, që sigurisht vëmendja është tek gjykata kushtetuese, nëse ndodh që mund të ketë shtim akuzash për Belinda Ballukun apo nuk e di, a mund të kemi një rëndim mase që shkon më pas ndesh me vendimet që priten? Po patjetër, mund të ketë prokuroria e posaçme nëse gjen prova të re, unë e kam thënë edhe në një emision më herët, nëse e mbani mend, pikërisht kur zonja Balluku u njoh me masën e sigurisë, pra me 2 masat e sigurisë, që nëse SPAK gjatë kësaj kohe që po vijon hetime intensive, vijon çdo ditë, u pyetën pak ditë më parë, pra gjatë javës, u pyet Eraldi Lezi, administratori i kesh që është në arrest shtëpie, bashkëpunëtori i ngushtë i zonjës Balluku dhe po ashtu edhe Gentian Gjyli, që është kreu i autoritetit rrugor shqiptar. U morën në pyetje për orë të gjata. Ne do duhet të shohim në të ardhmen, pra në ditët në vijim, se për çfarë janë pyetur, sepse janë detaje të cilat janë mbajtur në top sekret, nëse janë gjendur prova apo fakte të reja, nëse gjenden prova të reja për zonjën Balluku, që e rëndojnë pozitën e saj në raport me ligjin, patjetër që SPAK ka të drejtë të kërkojë ashpërsi mase, por këtu ndryshon gjëja. Si veprohet? Çfarë procedure ndiqet? Nëse do të kërkojë një masë më të ashpër se sa këto që ka caktuar tashmë gjykata, sa i përket masës së arrestit në shtëpi apo masës së arrestit në burg, që sigurisht për gratë, unë e kam shpjeguar edhe më herët, maksimumi që shkuar përveç se në raste shumë ekstreme ka qenë masa të arrestit në shtëpi, do duhet kërkojë imunitetin e zonjës Balluku. Kështu që ne jemi duke parë në dinamik të gjithë historinë se si po ecën, jo vetëm hetimi, por edhe çështja e gjykatës kushtetuese. Megjithatë, këto çështjet në gjykata janë paksa të komplikuara, të paktën për publikun e thjeshtë që na ndjek nga shtëpia. Me alternativa apo me opsione, çfarë mund të ndodhë në 12 dhjetor? Pra, që t'i marrim të mirëqëna